tjetër. Që janë hequr vizat. Pres lëndës. Atyre ju hoqën vizat, ju refuzuan. Sa më keq akoma, ju revokua vizat. Do me thënë, nga momenti i dhënjes së vizës, në revokimin e saj, normalisht i bie që të ketë ndodhur diçka e rëndë me këta personazhe. Atëre po, lutem që jemi tek pjesa e prokurorit Martina. Kam një informacion që ai disa muaj më parë